A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina sallallahu alaihi wasallam. Allahun azza wa jalla falenderojmë, salat e selam e pejgamberit tonë i dërgojmë. Vëllezër nderuam, jemi tek hadithi 28. Transmetohet nga Ebu Najih, një sahabi i pejgamberit sallam. Ebu Najih, që është quajtur El-Irbat ibn Sarija, njëri prej sahabive të hershëm që kanë pranuar Islamin, prej sahabive të mëdhej. Thot, na këshilloi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë me një këshill që zemrat tona u friksuan dhe lotun syt ton. Dhe i tham, hoj dërgore Allahut, sikur se kjo fjali është këshill lamtomirëse, pra je duke shku për lërë më dynjon. Na këshillo, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tha, jo këshilloj me devotshmëri ta keni frikë Allahun azza wa jall, me takvallëk, dhe dëgjim dhe respektim, edhe nëse ju caktohet një udhëheqës prej zezakëve, prej robëve. Dhe kushdo që jetoj, do të jetoj prej juve, pas meje, do të shef ndryshime të ndryshme, pra situata të ndryshme. Atëherë, kapuni për sunetin tim dhe sunetin e halifeve që do të vinë pas meje, të cilët janë të udhëzuar dhe të drejtuar. Kapuni për ato sunete me dhëmbal, kafshoni me dhëmbal, dhe kujdes nga risit në çështjet e fesë, sepse çdo risi apo çdo shpikje është humbje. Ky hadith është i njohur për besimtarët. Dhe është hadith shumë i rëndësishëm për jetën e besimtarit, sidomos për këtë kohë. Për kohën e fitneve, çdo kush interesohet se ku është rrugdalja. Kur bjer mjegulla, çdo kush kërkon se ku është rruga. Andaj, edhe me këtë fitnë e kështu, që përhapët fitnë janë në përbot, atëherë pra kërkohet një udhëzues se si të dalim nga kjo fitnë, edhe atë e gjejmë tek suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qysh na ka lënë emanet pejgamberi alaihi salam. A pejgamberi salam ka lënë emanet. Kapuni për sunetin tim dhe sunetin e, pra kur themi sunetin do të thotë pra për rrugën, për fjalët e halifeve të cilët do të vinë pas meje. Vëllezër nderuam, në këtë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një ditë ka falë namazin e drekës dhe e ka falë drekën pejgamberi selam, edhe ka hyrë në minber, i ka këshilluar xhamatin cilët kanë qenë aty në xhami. Ka filluar me këshilla, një përkujtu sahabit për ditën e kiametit dhe vështirësitë e ditës së kiametit dhe se për shpëtimin dhe çka do t'i kanoset besimtarëve. E disi ka qenë fjalim aq prekës sa që janë friksu, thot zemrat tona, dhe kanë lotu sytë tonë. Pra, njeriu jo çdo herë kur flet patjetër që me çajt njerëzit. Por që ja pra ka raste, janë disa fjalime të prekshme që kanë lotu sytë e sahabëve, shokëve të pejgamberit alayhis salam. Andaj edhe disi kanë kuptuar nga ky fjalim. Pra ishte një fjalim të prekës dhe jo si zakonisht që shflet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
andaj kanë nënkuptu diçka që ky fjalim ndoshta është fjalimi i fundit i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra prej fjalime, prej këshillave lamtomirëse të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe kanë kërkuar sahabët prej pejgamberit alaihi salam na këshilloj dërguar e Allahut. Pra ti sipas kësaj fjale, sipas kësaj fjalie, sikurse tu ka afruar xhelu i dërguar e Allahut, po ashtu nuk kanë guxuar me thonë, nga respekti që kanë pas për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por kanë thënë sikurse me qenë fjalimi lamtomirës o i dërguar e Allahut, andaj na le diçka emanet. Na trego se çka të bëjmë, na trego për rrugdaljen. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë, ju këshilloj. E ka kuptu se çka po thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Andaj ka thënë, ju lë emanet, ju porosit. Pa lëm porosi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ju lë porosi që ta keni frikë Allahun azza wa jall. Takvallaki, ajo shpëtimi o vllai dashur. Me shpëtu nga zjarri i xhehenemit. Shpëton me frikën dhe Allahut subhanahu wa taala, duke i zbatuar urdhat e Allahut dhe duke u larguar prej ndalesave. Edhe më pas vjen këshilla tjetër. Këshilla tjetër dhe dëgjueshmëri dhe respekt ndaj udhëheqësve tuaj. Dëgjueshmëri dhe respekt ndaj udhëheqësve, edhe nëse ju caktohet një emir, një udhëheqës prej robëve. Ka ardhur me një hadith, një rob i zi prej Etiopisë, që e ka dhe hundën e shtypur. Pra i ka cilësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kokën sikur se rushi thatë. Pra një njeri që zakonisht ndoshta dhe nuk është tërheqës në pamjen e tij, nuk është i bukur në pamjen e tij, por përderisa e keni udhëheqës, duhet ta respektoni. Këtu vëllezër, kemi disa rregulla sa e përket udhëheqjes. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë el-a'immatu min Quraysh, khalifet, prisi i besimtarve, pra prisi suprem i besimtarve, kryesori, khalifja, emir el-mu'minin, pra duhet të jetë prej Qurayshëve. Por çka nëse ky Qurayshiti e cakton një emir tazon, e ka caktuar një emir prej robëve, i cili është zezak, duhet ta respektojmë. Duhet ta respektojmë. Emiri respektohet kur është besimtar dhe dyta, kur nuk urdhëron në çështje që janë mëkat. Nëse të urdhëron diçka me bë mëkat, atëherë nuk ka respekt. Tjetra, çka lidhet me këtë çështje, ka thënë, po çka nëse është dikush më i mirë se sa ky? Përsëri duhet ky i cili është caktuar emir të respektohet dhe të mos kundërshtohet për shkak të ruajtjes së mirëqenies dhe pajtimit dhe afrimit të besimtarëve. Sepse nga kjo, nëse dikush e kundërshton emirin, atëherë bie në kundërshtim me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk është cilësi e besimtarëve me kundërshtu emirin i cili është zgjedhur sipas Kuranit dhe Sunetit. Nëse emiri u kuptuam që nëse të urdhëron në mëkat, nuk respektohet. Por çka nëse emiri urdhëron në diçka që nuk ka të bëjë me mëkate? Për shembull, thot ti veç 2 herë ha bukë në ditë. A duhet të respektohet apo jo? E krahason me Kur'an dhe Sunet, a ka diçka tillë? Jo, nuk ka tillë. Atëherë kanë thonë ti, në këtë rast nuk e respekton, por haptas nuk del. Haptas nuk del para masës mi tregu që emiri ka thonë 2 herë, po unë 3 herë kam hangër. Jo.
ti ha 3 herë në shtëpinë tënde dhe 5 herë, por mos dil haptas. Ka thënë për shka që mos ti nxisish njerëzit kundër emirit, sepse pastaj fillon njerëzit pa qenë ka pasi ky për kundërshton edhe kundërshton pastaj edhe për gjëra tjera. Mirë. E çka nëse na caktohet një emir apo e caktojmë një emir në udhtim? Çka thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur jeni 3 persona në udhtim, caktoni njërin udhëheqës. A duhet ta respektojmë? A kemi vajxhib me respektu apo jo? Pra kur po flasim këtu respektimin e emirit, është çështja e vajxhibit, i ki patjetër je i obliguar, je i detyruar me respektu emirin. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka urdhëruar, ka thënë me dëgjueshmëri dhe respekt, edhe nëse e keni emirin që nuk e pëlqeni. Edhe nëse caktohet emiri gjatë udhëtimit, atëherë kemi obligim, e kemi për detyrë me respektu. Jo sunet, përse disa themi sunet, atëherë pra çfarë kuptimi ka që me u caktu një emir. Por e kemi obligim, jemi të obliguar me respektu në lidhje që ka të bëjnë me udhëtimin. Pra, ka që pëndalemi këtu, ka që pëndalemi atje, hajde tash po lëvizim, tash të pushojmë, kështu. Po nuk respektohet e mirën që thot, sot do të veshni për shembull, robat do t'i veshni me këtë ngjyrë. Edhe për dëshirës së vet, jo për ndonjë çështje, jo për ndonjë interesi të caktuar për grupin që është. Por që vetëm ai po ka qef aty me i pa me këtë ngjyrë. Nuk je obliguar me respektu. Nuk je i obliguar me respektu. Nëse respekton mirë, por nuk je i obliguar në këtë çështje. Se nuk ka të bëjë diçka me udhëtimin. Ama jo, ti me mi nxitë dhe tjerët, jona nuk e dëgjojmë, jona nuk e bën vetë dhe ashtu. Por që nuk i revolton të tjerët kundër emirit, sepse atëre bëhet shkatrim, edhe bëhet mosmarrveshje, edhe hidhrime e kështu me radhë. Kështu që vëllezër, më thënë, nëse caktohet një emir dikur, ose për ndonjë çështje të caktuar, jemi të obliguar me respektu. Edhe në firmë, edhe në udhtim, edhe në punë tjera, edhe në menaxhime, duhet të respektohet ai emiri, ai kryesuesi që është caktuar, pra në këtë rast të një firme, pra është menaxheri që është caktu, në udhtim është ai udhëheqësi i udhtimit e kështu me radhë. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pas kësaj fjale thot kushdo që do të jetoj pas meje për jush do të shef ndryshime dhe mos pajtime të shumta. Ndryshime dhe mos pajtime të shumta. Këtë ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sepse Allahu azza wa jall i ka tregu. Allahu i din gajbin dhe askush tjetër, por Allahu subhanahu wa taala ka tregu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për ngjarjet që do të ndodhin. Për disa ngjarje që do të ndodhin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka tregu. Si për shembull, qysh në Vezhli e ka marrë Hasanin dhe ka thënë në mimber, ka thënë, djali im ky, për nipin e vetë, ka thënë, kjo është zotëri, do t'i pajtoj 2 grupe të muslimanëve, pra 2 grupe që janë në luftë, do t'i pajtoj ky. Pra ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që të vjen një kohë që 2 grupe të besimtarëve do të luftojnë me njëri tjetrin. Dhe kështu që pejgamberi alayhis salam po i tregon besimtarëve që pas meje
do të shihni mos pajtime të shumta. Dhe atëherë, kapuni për sunetin tim, për rrugën time, për hadithet e mia. Sunet quhet çdo vepër e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo fjalë e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dhe çdo veprim i sahabëve që është bërë në pranitë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i ka pa pejgamberi alayhi salam dhe ka hesht. Pra heshtja e pejgamberit alayhi salam për veprimet që kanë ndodhur para atij është sunet. Pra një sahabi ka bërë një veprim dhe pejgamberi alayhi salam e ka pëlqyer atë veprim. Apo ka hesht për atë veprim dhe kjo quhet prej suneteve. Pra një sahabi për shembull ka thënë Semi Allahu limen hamida, kur ka thënë imami, ka thënë Rabbena velekel hamd, hamden ketiran tayyiban mubarakan fi. Pejgamberi sa më këtu mrapa. Atë kush e tha kët shtojc. Një person ka thënë unë i dërgoj Allahut. Ka thënë i pash 30 disa melek duke vrapuar, duke shpejtuar me të shënu. Këtë shpërblim. Domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pëlqyer veprimin e sahabit dhe kjo konsiderohet sunet. Veprimi tjetër i Bilalit radhiyallahu anhu, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "O Bilal, kërsit me atë këpucave tua, po në allave tua i kom dëgjuar në xhennet." Pasi që është këty prej Isras dhe Mirajit. Çfarë veprimi ke vepruar që ti e fitove këtë shpërblim? Bilali radhiyallahu anhu ka thënë, nuk di diçka të veçantë i dërguar Allahu që kam vepruar prej ndallim prej sahabeve. Por thot, veç një çështje. Sara që kam marrë abdes, kam falë 2 rekate namaz. Tash kjo është thot që ke fitu këtë shpërblim. Pra, ky veprim i Bilalit është pëlqyer për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe konsiderohet sunet. Sunet konsiderohet edhe akidja, besimi, që e ka besuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për të arsye ka prej disa dietarë që librat e tyre i kanë quajtur sunne. Librat e akides i kanë quajtur sunneti. Pra sunneti i besimtarit me çka dallohet prej jo besimtarëve dhe çka dallohet prej grupeve të devijuara. Dallimi është në sunet, në besimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në kapjen të kapurit në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në veprime, në veshmbathje, në ecje e kështu me radhë. Tek çështja e sunetit nuk konsiderohet sunet që kanë të bëjnë çështjet për shembull me zakonet që i ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shprehi që i ka pas, shprehi të veta. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pasur flokë të gjata deri tek, domethënë në veshët, sipas disa argumenteve. Dhe dietarët kanë thënë kjo nuk do të thotë se është sunet, por ka qenë dëshirë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe nëse pejgamberi sallallahu për shkak të udhëtimit i ka falë 2 rekate namaz me një vend, në këtë rast nuk është sunet edhe na ti falim 2 rekate namaz po në atë vend. Apo nëse ka pushu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një vend edhe na me pushu aty është sunet, jo. Sepse rrugës është dash dikun me ndalë dhe me falë namazin. Edhe ndalesa aty në rrugë nuk është për shkak i ibadetit të vendit, se vendi i shenjtë. Jo, po ka çallu. Aty do më thënë rrugtimi i tij ka çallu që duhet dikun me ndalë dhe me falë namazin. Andaj, Abdullah ibn Omeri kur i ka pa disa vetë që po vaproj kështu të falim namazin, i ka ndalu. I ka ndaluar mi falë aty 2 rekate namaz, sepse kjo kthehet pastaj në ibadet dhe vinë njerëzit ka 2 rekate namaz i falin aty. Në fakt pejgamberi sa është ndalë me një shkaku i udhëtimit. Aty ka ardhur malet, aty ka ardhur koha, aty ndoshta ka pasia apo diçka din dhe ka falë namazin.
Andaj, kjo e dallon pra besimtarin i cili e ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ka kuptuar sunetin e pejgamberit alaihi salam, dhe mes atij i cili bën bidate dhe shton në fe, i cili nuk i kështu qëllimin sepse ha dhe unë po ndalem nga në këtë vend, dhe kjo konsiderohet pastaj bidat. Sepse nuk e ka zgjedh pra shkakun, me ditë se pse është ndalë pejgamberi sallallahu nuk e ka shikuar shkakun, por ai ka ardhur duke e shenjtëruar me një farë forme vendin, u pas ka ndalë pejgamberi sa më këtu dhe unë po ndal në këtu. Dhe kjo futet me bidat sepse kjo nuk është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vetëm vend zgjedhja për namaz, e ka çallu rastësisht. Atëherë thot kapuni për sunetin tim, për rrugën time. Dhe sunetin e halifeve të cilët vinë pas meje. Halifet të cilët kanë ardhur pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të udhëzuar ku i ka thujt pejgamberi sallallahu dhe të drejt, janë shokët më të ngushtë të pejgamberit alaihi salam. Pejgamberi alayhis salam ka ditë që nuk do të vjen një i devijuar pas tij, andaj dhe ka këshilluar sahabët që të kapen pas sunetit të halifeve. Abu Bekri, Omeri, Uthmani dhe Aliu. Këta janë 4 halifet e pejgamberit alayhis salam, që kanë ardhur pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe disa kanë futur edhe pak edhe Muavin, sepse e ka thënë që ato 3 shekujt apo 3 gjeneratat i ka zonë domethënë edhe khilafeti i Muavijës pak. Po flasim për këto 4 sahabi të njohur të pejgamberit alayhis salam. Këta 4 sahabi të pejgamberit alayhis salam kanë qenë ato të cilët e kanë kuptuar Kur'anin më së miri, sepse i kanë ditë dhe ajetet dhe shkaqet kur kanë zbrit dhe si kanë zbrit. Dhe kanë qenë më së afër me pejgamberin alayhis salam, që nga fillimi i udhëzimit të tyre ka qenë krah me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe i kanë ditë shumë mirë fjalët e pejgamberit alayhis salam dhe këshillat profetike dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që atë vepër që kanë vepruar sahabët konsiderohet sunnet. Pse konsiderohet sunnet pra sahabët, sidomos këta 4 sahabi për Khulefar Rashidin, sepse ka porosit pejgamberi alayhis salam. Ka thënë kapuni për sunetin tim edhe sunetin e 4 halifeve të cilët vinë pas meje. Më thonë, veprimi dhe këtyre sahabive konsiderohet prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se në kohën e fitneve që janë përhap, njerëzit kanë pas nevojë që të kapën më së shumti për kënë, në kohën pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për këta khulefat që i kanë pas, për khalifet, për udhëheqësit e tyre, që me zvoglu fitne dhe mos të hapët fitneja, mos të hapën përçarjet. Andaj, i ka këshilluar pejgamberi sa që të kapen për sunetin edhe ka quajtur sunet, jo veç veprime. Sigur se veprimet e veta që janë sunet, edhe të sahabëve që vinë pas ti, këta 4 halife ka quajtur sunet. Dhe më ka thënë, kapuni për sunetin tim, dhe për veprimet apo fjalët e halifeve, por njëjtë ka thonë për sunetin tim edhe për sunetin e halifeve të cilët vinë pas meje. Derisa dietarët janë atë shumë janë dhënë dhe janë kapur domethënë për sunetin e këtyre 4 halifeve të Abu Bekrit, Omerit, Uthmanit dhe Aliut, që ku kanë pasur raste për shembull që çka të veprojnë dhe pas atyre
Ka shiku që ka thënë Abu Bekri apo që ka thënë Omeri, apo dikush për këtyre halifeve. Sidomos për fjalë të Omerit radiallahu anhu, se pak më shumë ka qollu të jetë domethënë atë halife, edhe janë kapur për fjalë të Omerit radiallahu anhu. Dhe kanë ditë që Omeri, thot Shabiu, thot Omeri ka pas zakon për çështjet që janë paraqit në kohën e tij, i ka mbledhur sahabët, ka shqyrtu këtë çështje me sahabët, çka po thunë edhe ju. Andaj edhe janë marrë domethënë më seriozisht fetvat dhe veprimet apo fjalët e Omerit radiallahu anhu. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vazhdim që të kenë kujdes besimtarët nga veprimet që janë të reja, risit në fe. Pra pas këto sunetet e sahabive, të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duhet më kap me dhëmball. Çdo kafshim që është me dhëmball është më e fuqishme. Sepse këto dhëmbët përmas dhëmballat janë përtypëse. Kanë fuqi të jashtëzakonshme. Krahasim me dhëmbët e para. Kafshimi me dhëmbët e para është më i dobët se sa kafshimi me dhëmball. Më thënë nëse kafshon dikush ta zonë një litar me ngre, i thejnë dhe i dalin dhëmbët e para. Por me dhëmball, nuk ka mundësi mi u thy apo mi dal këta dhëmbë. Se janë shumë të fuqishme. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thon me këtë me thënë që kapun i fuqishëm për sunetin tim, sikurse që ka fshonin një gjë pra me dhëmball. Ashtu të fuqishëm kapun i për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse aty është rrugdalja, aty është shpëtimi. Edhe keni kujdes. Kujdes prej gjërave të reja në fe. S'po flasim për teknikën, po flasim për gjërat që futen në fe pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse ato janë të shpikura. Ato janë bidate, i ka qujtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Bidate, që në gjuhën arabe do të thotë bidat, një gjë që është shpik pa ndonjë parafytyrim të mëhershëm, pa ndonjë ekzistim të mëhershëm. Pra ka dalë diçka e re që nuk ka qenë më herët. Pa çdo gjë që nuk ka qenë në kohën e pejgamberit alayhis salam dhe në kohën e sahabeve, halifeve, konsiderohet bidat. Nuk konsiderohet bidat veprimi i Omerit radhiyallahu anhu që i ka mbledhur sahabët përsëri ta falin namazin e teravive. Se në kohën e pejgamberit alayhis salam e dini që namazi i teravive është falur veç 3 natë. Kër i ka pa pejgamberi alayhis salam që po mbledhen shumë sahabi, ka ndalu këtë çështje, ka thënë që nga frika që mos ju bëhet obligim, se shumë po vinë besimtarët. Më u fal. Për namaz teravive. E pastaj kur ka vdek pejgamberi alayhis salam, dhe në kohën e Omerit, kur i ka parë sahabët që po falen veç mas në xhami, namazin e teravive, i ka tubu. Ka thëtë që mbledhe të të bojmë me një imam dhe ta falni namazin me xhamat. I ka tubuar që shka qenë në kohën e parë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ka i rreziku, nuk është rreziku i obligueshmërisë. Se obligueshmëria vjen vetëm shpallje prej Allahut tek pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Çështja tjetër ka ndodhur në kohën e Uthmanit radhiyallahu anhu, ku Uthmani e ka pa që ta shtoj edhe një ezan para ezanit të hutbës. Se ezani në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishte vetëm një ezan,
në kohën e gjumas. Ezani kur ngjitet imami në hutbë. Por Uthmani ka shtu edhe një ezan, sepse Medineja në kohën e Uthmanit më është zgjeru, është rrit qyteti. Dhe njerëzit të zanëm në për tregje, në për punë, ka pa që po vënohen për gjuma. Andaj, është dhe që ta shtoj edhe një ezan, për t'i paralemruar njerëzit se është afru koha e gjumas. Dhe dhe i se pëmrin lajmi të ata që është afru koha e gjumas, ata po pregaditën edhe po vinë, do më dhënë gjami me kohë. Që nga jo kohë ka me të pa kjo ezani i parë, që thirët pra në kohën e gjumas. Dhe kjo i ngjason ezanit të Bilalit, që pejgamberi sa më ka thënë që Bilali e thirë ezanin natën, kurse Abdullah ibn Ummi Mektumi e thirë ezanin, në më thë për namaz të sabah, për kur hynë koha, andaj mos e ndaloni ushimin me ezanin e Bilalit. Se ezani i Bilalit është para pregaditje që më uqu besimtarët, më u pregadit edhe ai i cili ka me ngrënë syfyr. Dhe kjo i ka ngjasu për edhe Uthmani që i ka shtu këtë ezan të parë në gjuma, është si paralajmërim se koha e gjumas është afruar sikur se ezani në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ezani i Bilalit, që paralajmërim që ngrituni, pregadituni për namaz sabahut ose për ngrënien e syfyrit. Andaj, këto do më thënë nuk quhen bidate, nuk janë gjëra të shpikura, sepse janë gjëra që bazohen në fe dhe janë sunetet të sahabive me urdhrin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Imam Ibn Qayyim al-Jauziyja thot: "Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Ajeti Allahut azza wa jall: "Nëse ata nuk të përgjigjen ty o Muhammed, dije që ata janë duke ndjekur epshet e tyre." Andaj, thot Imam Ibn Qayyimi, nuk ka rrugë të tretë këtu. Ose do t'jesh në rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose do t'jesh në rrugën atyre që ndjekin epshet e tyre. Pra, ose do ta pasosh pejgamberin alaihi salam, për ndryshe do t'jesh pasuesi e epshit i kojtjes. Ajeti Allahut azza wa jall kështu t'i ka ndarë njerëzit. Besimtarët, muslimanët futën këtu. Ose do t'jetë ndjekës i pejgamberit e sunetit e pejgamberit alaihi salam, për ndryshe nëse nuk e ndjek sunetin e pejgamberit alaihi salam, ai ka ndjek kajtën e tij, epshin e tij. Andaj nga këtu dalin grupacione të ndryshme përpas, që ndjekin epshet e tyre. Dalin ata që e teprojnë dhe ata që e cungojnë fen, ose e lënë fen. Hajtë se kjo sunet nuk i pëlqen, a e ndjek epshin e tij. Jo mos e lëshon mjekrën, jo mos e bën atë, jo mos e bën këtë, jo mos e bën ashtu, duke u munduar domethënë që do shta për ndonjë interes të dunjas apo diçka hadin. I lën sunetet të anash hadin, ik prej suneteve, ik prej çështjeve hadin, sepse e ka një interes të dunjas. Andaj, po themi që ai i cili largohet prej sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, largohet prej suneteve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, prej rrugës së pejgamberit alajhi salam, ai pra ka ndjekur epshin e tij. Për nuk ka grup të tretë, ose të tjetë ndjekës e sunetit të pejgamberit alajhi salam, ose ndjekës i epshit. Allahu azza wa jall thot në Kur'an: "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Unë sot ju kam përsos fen tuaj. Feja Allahut azza wa jall është përsosur dhe është kompletuar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe zënderum, për atyre gjërave që i kuptojmë në këtë hadith të pejgamberit alayhis salam, është që njeriu ndoshta i cili i afrohet e xhelit dhe e kupton disi, i ka ndoshta disa shenja, sidomos të pleqt, sidomos atë e din që diçka po ndryshon në jetën e tij. Jo që e din gajbin, jo që e din pasaktësisht se kur ka me vdek,
por i din domethënë sipas disa simptomave, i din që diçka domethënë sikurse më ju afro më përfundimi edhe këtu në dynja. Këtu sahabit, ku tregon ky sahabi, o thot kanë qajt sahabit, kanë lotu atë sytë e sahabive. Pra ka ardhur një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që Allahu azza wa jall nuk i dënon atë njeri apo atë trup apo ato sy që kanë qajt për hir të Allahut subhanahu wa taala. Në këtë rast, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha këshillat sikur se me vetë të jenë këshillat e fundit, po me qenë se ka dhënë edhe disa këshilla, ka jetuar edhe një kohë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, po jo shumë gjatë pas këtyre këshillave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ne ka treguar këtu që njerëzit si duhen të jenë, ti respektojnë udhëheqësit e tyre, edhe nëse dikush nuk është prej kombit të tyre, nuk është prej shumicës, nuk është prej më të zgjedhurve të tyre, vetëm mos të ketë domethënë përçarje në mesin e sahabive. Thot Sheikhul Islam Ibn Taymija, nga ky hadith i pejgamberit alayhis salam, ku na ka këshilluar që të kapim për sunetin e pejgamberit alayhis salam, thotë ne kuptojmë që çdo besimtar duhet ta ketë parasysh se nuk i lejohet të flas në emër të fesë jashtë sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jashtë asaj që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk bën me fol në emër të fesë diçka që nuk është prej fesë. Shikojmë që a ka hadithe për këtë çështje, ka fol pejgamberi sa më kështu, për ndryshe nuk lejohet me i fol këto gjëra dhe me shtu në fenë Allahut azza wa jall diçka që nuk është prej saj, sepse për ndryshe konsiderohet bidat. Elusim Allahun azza wa jall na uzon në rrugën e drejtë, na i fal mëkatet, qulu qawli hadha wastaghfiru li wa lakum.